Që nga paraqitja e saj e parë në vitin 1977 me këngën e titulluar Lute Lute Nëna Bijën, e deri te këngët e publikuara së fundmi, vërtetohet se Remzie Osmani nuk e ka ndalur punën për asnjë moment, duke publikuar qindra këngë dhe shumë albume të suksesshme. Ajo ndër vite ka dëshmuar se është këngëtare, por edhe nënë, gjyshe dhe vjehrrë e dedikuar. E mira mbi të mirat që ka qenë për mua është ardhja e mbesës time Emës, e cila më ka lumturuar pafund. Edhe me të vërtetë ishte ndjenjë e mirë me u bë gjyshe, ka thënë këngëtarja në një deklaratë të saj. Remzie Osmani, tashmë është gjyshe e një mbese dhe një nipi, ka treguar se dhurata e parë që ia ka blerë mbesës është djepi. Na duhet të rikujtojmë se Remzie Osmani është një emër mjaft i dashur për publikun shqiptar, por jo vetëm. Këngët e saj ndër vite kanë bërë që të ngelen në mendjen e njerëzve dhe të përqafohen menjëherë sapo publikohen.